dhe mua më rëmendja dhe jam shumë optimiste që do të kalon edhe është një kompani e Shqipërisë me një partner legislacioni. Kuadrët komunës, komuna ka ndiku në infrastrukturë, dhe më dhe njemi marë tukje shkon pastaj për Shqipëri edhe eksportohet, po mendoj që ka hapsirë shumë atë mode, unës edhe ma heret që aeroporti me pas proceset menaxhimit. Menaxhimi i komunës është një proces menaxhimi i mirëfill. Domethënë, si në aspektin teorik, si në aspektin praktik, aftësitë menaxheriale të secilit kryetar të komunës duhen më konë ato që cilat e dallojnë. Në Kosovë sot ende shiqohen në peshorën politike. Domethënë, fitojnë kryetarët e komunave, shiqohet se cila është backgroundi i tyre politik, cila është mbështetja e partisë. Po në realitet, kur ndalen reflektorët, kur hiqen mikrofonat, kur janë kryetarët në zyre, është proces puro menagerial. A kemi me pas mundësi me i qitë për para kërkesat e qytetarve se atë kanë bajnë me nevoja bazike për jetë, qasjen ujtë pijes, qasjen trajtim të ujrave të zeza, shtrimin e rrugëve, trotuareve, ofrimin e sigurisë në shkolla, këto gjitha kanë të bajnë jo me propagandën politike që na tash gjithë e bëjmë në kohë fushate, po kanë bajnë me një proces menaxhimit mirëfill të financave, një proces menaxhimit mirëfill të procesit vendimarjes, edhe një proces të komunikimit, që dhe ajo është pjesë cilën e mësojnë gjithë, edhe në shkollë biznesit, edhe e mësojnë, domethënë në proces të vendimarjes, që për ato vendime cilat ti duhesh me qenë i përgjegjës në nivelin lokal, duhesh me komunikuar me ata që ti i prek ai vendim drejt për drejt. Dhe duke analizuar prej kësaj perspektive, në vitin 2009 unë kam vendosur me hyrë ngarë për Gjakovën, më u angazhu në fakt më inkuadru në një parti politike, po vendimi ose pesha kryesore e atij vendimi ka qenë gara për Gjakovën. Pse? Se kam thënë që është midisi më i miri asaj që don me ndiku në jetën e njerëzve në aspektin pozitiv, por gjithashtu don edhe më ushtru aftësitë tuaja që ti ke marrë në procesin e menaxhimit. Fatkeqësisht në 2009 nuk kam pas sukses me u zgjedh, edhe pse ka qenë një garë shumë e ngushtë, ka qenë një garë shumë e fortë, është një proces zgjedhor që është asociuar me shumë parregullsi, sidoqoftë ajo është pjesë e kalumës. Dhe në vitin 2010, kur kom marrë pjesë në zgjedhjet qendrore, kom dalë si gruaja më e votuar në kuadër të grave cilat ose listave të vajzave dhe grave që kanë qenë lista partive politike, edhe pse partia ime aso kohë AKR-ja ka dalë pesta, unë me numër të votave kom dalë më shumë të numër të votave që ka tregu, prej grave tjera që ka tregu që njerëz për kundrit faktit që ka qenë një garë e paplotësuar me sukses në Gjakovë në vitin 2009, elektoratin në Kretë Republikën e Kosovës e ka vlerësu luftën, e ka vlerësu përpjekjen, e ka vlerësu përkushtimin e një gruaje që me pas sukses në politikë për të mirën e njerëzve të saj. Mu më është dhënë detyra e udhëheqjes Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë. Edhe në atë vendimarje ka qenë vendosmëri e imja mos me lëviz prej fushës cilën kom pas përgatitje profesionale. Nuk e di sa është publike, po Ministria e parë që më është ofrua aso kohë ka qenë Ministria e Administratës Publike. Dhe në procesin negociator unë me një herë kom refuzua dhe kom thonë nuk është me çdo kusht unë me qenë ministre. Sot në dëgjën të kundërten, sot në dëgjën që njështë me çdo kusht dojnë me qenë ministra, pa marë parasysh që një mjek mundet me qenë minister i mjedisit ose e kundërta një inxhinier mundet me qenë ose një politolog mundet me qenë minister i shëndetësis. Unë në vitin 2011 e kom refuzu Ministrinë e Administratës, e kom thonë unë një me zgjedh me deputete rinë parlamentin e Kosovës, jo do mos dëshmërish duna me qenë ministre. Kur më kam pyet cilën ministri e kisha udhëhequr, unë kam thënë Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Përgjigja e aso kohë kryeministrit tha që i ka qenë po ajo ministri ka më mbyll, se ajo nuk ka kurfar performanse. Na dojmë i bashku Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë me Ministrinë e Ekonomisë. Objektiva kryesore të mia si ministre, e para me ndrukahjen e rankimit Kosovës në indeksin e Bankës Botërore për të bërë biznes. Çdo vit para se ta merrja Ministrinë e Tregtisë, Kosova ka pasur rënje. Dhe më thonë ka pas prej vendit 126, 128, 129 dhe ko marë ministrin, kërë ko marë rankimi i Kosovës një vit para prak ka qenë në vendin 129 të Bankës Botërore për të bërë biznes. Objektivi tjetër ka qenë restrukturimi komplet i ministris në kuadrë të objektivave që ne i kishim për të fillu negociatat me BE-n për marrëveshjen e stabilizim asociimit. Dhe objektivi tretë, në fakt,
ka qenë krijimi i kushteve të mirëfillta për bizneset, për regjistrim bizneset dhe procedurave. Tom, kjo për ju adresohet se s'mundem asnjë fjalim e përfundu pa e pas edhe komponentën gjinore, për arsye se në Kosovë ka nevojë shumë për fuqizim atë madh të vajzave dhe të grave. Më thonë që krijt këto cilat vinë me çmimin i cili vjen me pozitën, me angazhimin, njën është çmimi i cili nuk është që s'mundet mu pagu, ose nuk është që s'mundet mu përballu. Edhe ma shumë se sa na me prit mbështetje prej gjinisë mashkullore ose prej tjerve, duhet me spari vetë me besu edhe zdyti